Mishë të dashur, jam unë Besa Osmani dhe po ritakohemi sërish këtu në lokalin Herbario. Sot që të flasim për një rënë të një bime mjaft interesante që është Gentiana Lutea dhe të flasim për efektet e saj pozitive që ka të bëjë në shëndetin tonë. Gentiana Lutea është një bimë e cila ka aq shumë veti shëruese, sa në shumë vende të botës ajo është e mbrojtur me leqë dhe këputja e saj në përmale është e ndaluar. Dhe tek ne, fatmirësia është që atë të gjejmë në sasi të bollshme dhe mund të përfitojmë nga efektet e saj pozitive që ka të bëjë në shëndetin tonë. Gentiana Lutea është një rënë e bimës e cila është shumë e fortë dhe ka veti shumë të lartë atë antibiotikut natyral, e cila ka një efekt të mrekullueshëm në luftimin e baktereve në organizëm të inflamacioneve, ajo është një antimikrobik shumë i fortë dhe mund të përdoret në rastet kur kemi me këto probleme të infeksioneve të mëdha në organizëm. Gentiana Lutea apo rënjet nga Gentiana Lutea janë shumë të rëndësishme edhe në rastet kur kemi të bëjmë me mykun. Përveç infeksioneve dhe bakterieve, ajo ka një efekt të mrekullueshëm edhe në shërnjusjen e mykut nga organizmi jon dhe po ashtu edhe nga zorët. Një term tjetër me të cilën e quajnë Gentiana Lutean është edhe lincura, dhe ajo po ashtu njihet për efektin e saj që ka në problemet e zemrës. Lincura është një ilaç e cila ka një efekt të mrekullueshëm në përgjithësi për problemet kardiovaskulare, në qarkullimin e gjakut dhe në zgjerimin e enëve. Pra ajo është një kur natyrale e cila mund të përdoret dhe ka një efekt shumë të mirë dhe shumë të shpejt në të gjitha problemet e zemrës. Rënja e Gentiana Luteas apo lincura është po ashtu bazë në një ekstrakt të cilën e punojmë për problemet e shtatzanisë. Ajo ndihmon në pastrimin nga infeksionet dhe problemet e tjera, të cilat ndihmojnë për një shtatzani të shëndosh. Ekstraktin të cilin e kombinojmë me Gentiana Lutean është një ekstrakt i cili vjen i gatshëm tek ju dhe po ashtu ajo përdoret edhe në rastet kur kemi të bëjmë me problemet me mëlçin dhe ndihmon në pastrimin e mëlçisë. Një tjetër efekt i këtij ekstrakti është se ajo rregullon punën e pankreasit dhe po ashtu bën pastrimin e thellë të zorëve nga inflamacionet dhe po ashtu edhe nga myku. Ekstrakti nga Gentiana Lutea dhe po ashtu edhe çaji i cili përgatitet nga rënjët e Gentiana Luteas mund të ketë një efekt të mrekullueshëm edhe tek personat anoreksik. Ajo do të ketë një efekt shumë të mirë në ngritjen e oreksit dhe po ashtu edhe në rastet kur kemi të bëjmë me nërtesh tek personat. Gentiana Lutea dhe ekstrakti Gentianës Luteas nuk kanë ndonjë efekt anësor, përveç se nëse të prohet me pirjen e dozave të mëdha, ajo mund të shkaktoj vjellje, për arsye se ka një aromë dhe një shije shumë të fortë. Ekstraktin e gatshëm për pirjen nga Gentiana Lutea dhe po ashtu rënjët e Gentiana Luteas mund t'i gjeni tek ne në herbari.